Investimet nga Shqipëria në Kosovë kanë shënuar një rritje të ndjeshme duke arritur në 468 milion euro deri në fund të vitit 2024. Të dhënat zyrtare të publikuara nga Banka Qendrore e Kosovës tregojnë se ky është një rritje me 26% krahasuar me vitin 2023. Fal këtij progresi, Shqipëria është ngjitur në vendin e 5 në listën e investitorëve më të mëdhenj të Kosovës, duke lënë pas shumë vende të tjera të rajonit dhe më gjerë. Kjo e bën Kosovën vendin ku shqiptarët investojnë më shumë jashtë kufijve shtetëror. Sipas strukturës së investimeve, sektori i ndërtimit përfiton pjesën më të madhe të kapitalit shqiptar me rreth 13% të totalit. Pas tij vijnë pasuritë e paluajtshme me 8%, industria përpunuese me 7.7% dhe sektori i tregtisë me rreth 5%. Megjithatë, për arsye konfidencialiteti, të dhënat për sektorin e financës dhe energjisë nuk janë bërë ende publike, edhe pse besohet se ato përfaqësojnë një pjesë të rëndësishme të investimeve. Analistët vlerësojnë se rritja e investimeve shqiptare është rezultati disa faktorëve, përfshirë lehtësimin e lëvizjes mes dy vendeve, lidhjet kulturore dhe gjuhësore, si dhe një klimë biznesi gjithnjë më të favorshme në Kosovë. Po ashtu, bashkëpunimi institucional mes Kosovës dhe Shqipërisë ka njohur intensifikim të ndjeshëm në dekadën e fundit. Deri më tani, Shqipëria dhe Kosova kanë firmosur mbi 180 marrëveshje bashkëpunimi në fusha të ndryshme, që nga ekonomia, energjia, transporti, arsimi e deri tek integrimi rajonal dhe bashkëpunimi në fushën e sigurisë. Këto marrëveshje kanë ndihmuar në krijimin e një ambienti të qëndrueshëm për rritjen e investimeve dhe zhvillimin e ekonomisë së ndërsjellët. Ekspertët presin që ky trend të vazhdojë edhe në vitet në vijim, me projekte të reja në infrastrukturë, energji dhe sektor të tjerë strategjik që do të forcojnë më tej lidhjet ekonomike midis dy vendeve.